Flora Balaj është mësafire në misionin Rënjët Tona, e cila është edhe bashkëpunëtore e zonës Bora Balaj, dhe ndihmëse për të rregulluar vajzat, për t'i grimua ato vajzat e cilat janë veshur me veshje popullore. Përshëndetje Flora, mirë se kërë në misionin Rënjët Tona. Ju jetoni në Zvicër. Çka ju ka inspiru që të merreni me grimin e vajzave me veshjen popullore që vishën? Unë jetoj atje si mërgrimtare dhe unë jam inspiruar atje që të bëj dalimin e vajzave si veshën me veshje tradicionale, si ta bëjnë grimin dhe si ato normale. Të e marë për shemëll të veshjet kombëtare si janë. Në atë kohën e përpashme janë këqyrë vajzat si si veshën, si e bëjnë grimin, ashtu edhe në simbas moshës nuset, edhe në moshë më të vjetër plakat. Cili është dallimi i vajzave që veshën me veshje popullore dhe atyre që veshën me veshje moderne? Grimi i tyre, çka dallon? Dallimi është në atë kohën e përparme, është grimi o kanë vetëm pak në gjyra e kuqe, mas shumë tema që është përdorur të buzët edhe në faqe, e kurse të ashtë i përdorët mas shumë grimi. Aty është dallimi i madhë për shemull. Mes grimit të veshës popullore dhe veshës moderne. A mund të na përshkruash afërsisht si janë dukur më herët nuset për shembull me veshje popullore, çfarë grimi kanë pas? Në detaje, çfarë frizure? Për shembull, tash ti po e marrim, kjo është rrashë dukaçinit, kjo nuse se ka veshur. Kjo është veshje nuses. Po. Kjo është bërë grimi të buzët, buzët që në kanë të kuqe, faqët që në kanë të kuqe, e flizura është kanë kjo pjesa, e përparme këtu e ka bërë dalimin si nuse është kanë ma e naltë, e në moshën ma të vjetër o kanë ma e ultë. Ma e ultë, e vajza? E vajzat e kanë pasë, vetëm këtë pjesën i kanë pasë naturalet në të shume kështu për balë edhe të lëshuta. Faleminderit shumë, Flora, me të urojmë suksesin e punën tuaj. Faleminderit, do të shkojmë në një pikë muzikore të emisionit Rënjët Tona.